Shkolla e mesme arteve aplikative Odisej Paskali në Pej ka gati 8 dekada traditë për një kohë të gjatë, ka qenë shkolla e vetme me këtij lloji në Kosovë. Në fund të këtij viti shkollor, u organizua dhe ceremonia e diplomimit të maturantëve. Për maturantët që mund të bën artistë dhe dizajner të së ardhmes, kjo ceremoni shënoi fundin e 3 vjetëve të paharrueshme në këtë shkollë të mesme. Në jam Blerta Bojka, jam drejtimin e dizajn interierit, jam kryetarja e këshillit nxënësve të shkollës Odisej Paskali. Të drejtimi i dizajn interierit kam pas një shumë eksperiencat mira, për shkak se është një drejtim që të lën shumë që ti me shfaq vetën kreativitet. Është një drejtim që lipet shumë në Kosovë edhe është shumë fitim prës. Gjithashtu kemi pas edhe shumë aktivitetet ndryshme në shkollë, cilat neve na kanë sill shumë benefitet mira, për shkak se na jemi socializuar më shumë edhe me botën jashtë. Kemi pas shumë organizime ndryshme brenda shkollës dhe jashtë shkollës, ku janë përfshirë gjithë nxënësit e shkollës, sidomos edhe aktivitete bamirësie edhe gjëra tjera. Unë jam Sara Gjilani, jam maturante në drejtim design tekstilit. Kur kom fillu më ardhë, kom me nduvit si shkollë të mesme dhe qaqa më, kjo shkollë më ka ofru te për shumë mundësi. I kena kryu një disa filiata, kena bo bashkëpunime me bashkëpunëtor të ndryshëm të kësaj fushë edhe u konë gjithë shka perfekt. Unë jam Edolinda Alimea, jam nxënëse klasës 12-A2 në drejtimin dizajn interiëri. Për këto 3 vite të mrekullueshme kemi kaluar shumë mirë, domethënë profesoreshat në lanë profesionale janë kanë shumë të oftra, na kanë jep shumë material për të ardhmen tonë dhe për rrugtimin tonë që do të ndjekim në vazhdim. Drejtori kësaj shkolle, Bujar Kelmendi, i thotë se është krenar për arritjet e maturantëve dhe është optimist për të ardhmen e tyre. Ne zakonisht çdo vit kena edhe ekspozitën vjetore të nxënësve, ku shihet të gjithë puna e nxënësve gjatë një viti shkollor, po edhe kena sukseset e dukshme në artin kosovar. Falë angazhimit të mësimdhënësve edhe udhëhesisë së shkollës, ne gjithmonë kena shiqur t'ju mjetet materiale t'ju sigurojmë nga ana e Drejtoratit Arsimit apo Ministrisë së Arsimit, po prapë se prapë ka qenë një mungesë e madhe këtyre viteve, kështu që me donacionet ndryshme, me angazhimin e mësimdhënësve, asnjëherë fëmijëve apo nxënësve të kësaj shkolle nuk jo mungon asgjë. Në kuadër të shkollës së mesme të arteve aplikative në Pej, ka 3 vite që funksionon edhe programi i praktikës profesionale në kuadër të mësimit në vend të punës. Kjo ka bërë që shumë nxënës të bëjnë mësim praktike në kompani të ndryshme në Pej. Janë të organizuar në atë formë që dy herë në javë nga shkolla shkojnë praktik, pra i kryjnë për 30 ditë, afërsisht i bën ndikon 150 orë të ndjekura praktika. Kjo është shumë e mirë për nxënësit, të cilët janë të interesuar që të tregojnë suksese dhe rezultate. Është ndjenjë e mirë me i përcjell nxënës, sidomos kur bëhen maturant. Kjo gjeneratë e këtij viti shkollor 2022-2023 kam pas fatin me mbri pas pandemisë edhe ekskurzionin në Shqipëri, ceremoninë e diplomimit, mbrëmjen e maturës, praktikat profesionale, aktivitetet jashtëshkollore dhe gjithë jetën e një nxënësi normal që e bën në Evropë e kanë pas fatin me mbri edhe nxënësit e shkollës tonë. Drejtimet e mësimit në shkollën e mesme të arteve aplikative në Pej janë dizajn interieri, dizajn tekstili dhe veshje, dizajn grafik, formësues, qeramike dhe art pikturë.